Uia, Pieter, pun, mă, cum ești lăsată știrie așa păr paraiuș? Acum un cânt cam sunt din tari but, pe unde ta păr cultă șpirtrim rolirie. Ia. Do ta përsërisim edhe njërë këtë skenë. Për të krijuar figurën e një sundimtari, nuk duhet sforcohesh shumë. Mendoj se ke të dhëna mjaft të përshtatshme për rolin. Më duket se po